analist, po ashtu. Erl Mirdita, të përshëndes. Faleminderit që jemi së bashku. Mirdita, përshëndetje, kënaqësi. Round i parë digjet pa kandidat, presidenti mbetet pa emër. Nuk e di, prisni të themi një zhvillim tillë dhe ku qëndron më shumë problematika? Palët trumbetojnë për kandidat konsensual. Është thjesht le të themi problematika brenda opozitës apo është shumë se kaq? Shkoj pak më deri tani, situata po shkon ashtu siç ishte parashikuar, pra nuk mund të themi që ka surpriza të mëdha. Ne dimë që për sa i përket kuadrit kushtetues dhe legislacionit, Partia Socialiste, majoranca i ka votat për ta zgjedhur presidentin e Republikës e vetme. Pra nuk besoj që problematika që ndron brenda majorancës. Çështja është që pavarësisht vullnetit të rrem apo real që mund të kem palët, sepse edhe kjo duhet ka nevojë për verifikim. E vërtetë është që opozita është mjaft e ndarë dhe e përçarë, dhe ajo është e papërgatitur për të hyrë në negociata serioze me majorancën për këtë çështje. Ne jemi dëshmitar që Partia Demokratike të paktën është ndarë në dy kampe. Nga njëra anë kemi zotin Ali Beja, i cili ka tek presidenti gati edhe në tre. Patjetër, edhe po të llogarisim këtu si faktor, patjetër faktor opozitar edhe Lëvizjen Socialiste për Integrim. Sigurisht situata brenda opozitës nuk është, po themi, nga më të mirat, nuk është në situatën ideale. Ne dimë që Ali Beja ka dhënë tashmë një propozim për të përcaktuar paraprakisht kriteret e zgjedhjes së presidentit, ndërkohë që Berisha ka përcaktuar, po themi, Boçin dhe Bylukbashin si negociator. Ndërkohë që këta refuzohen nga Partia Socialiste. Unë besoj që ky është një proces që do të shkojë kështu edhe pas djegjes së raundit 3 dhe më pas do të kemi zgjedhjen e presidentit të Republikës vetëm me votat e majorancës. Unë besoj që gjitha palët janë në një lojë, po themi, ose në një show ose në një teatr politik dhe gjitha e dinë se si do shkojë kjo çështje. Pra, nga njëra anë majorancës i intereson kjo situatë sepse ja lë topin në derë opozitës në një farë mënyrë duke i bërë një ftesë formale për zgjedhjen e presidentit të Republikës. Por nga ana tjetër edhe opozita më tepër sheh, po themi, problematikën e brendshme dhe ka mendjen dhe sy tek përplasjet e brendshme sesa tek çështja e zgjedhjes së presidentit të Republikës. Unë besoj që mungon një vullnet real për zgjedhjen me konsensus të presidentit të Republikës, pavarësisht se kryeministri Rama e ka hedhur hapin e parë duke deklaruar që ne nuk dëshirojmë që presidenti i ardhshëm të jetë pjesë, pra të vijë nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste, por siç e thash, përplasjet e brendshme brenda opozitës e bën pamundur që të ketë një proces dialogu real dhe një konsensus real, sepse pavarësisht se mund të kishte një konsensus midis dy individëve, Fjalëvend Taulant Ballës dhe Enkeleda Alibejaj, sërish ne nuk mund të flisim për një president konsensual, sepse ne jemi ndërgjeshëm që Enkeleda Alibejaj nuk përfaqëson opozitën e bashkuar në këtë vend. Prandaj them që fakti që opozita është kaq e ndarë dhe në një situatë kaotike brenda vetes, unë besoj që presidenti i Republikës do të zgjidhet ashtu siç është zgjedhur në 10 vitet e fundit, pra ashtu siç janë zgjedhur dy presidentët e fundit në këtë vend. Në vitin 2012 kujtoj Bujar Nishani u zgjodh vetëm me votat e majorancës së kohës, pra votat e Partisë Demokratike, dhe në vitin 2017 Ilir Meta u zgjodh me votat e majorancës së kohës, pra të Partisë Socialiste dhe të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Besoj që edhe këtë radhë do të ndodhë e njëjta gjë. I vetmi rast kur presidenti është zgjedhur me konsensus, kujtoj, është atëherë kur ligji e ka detyruar dhe kushtetuta e kanë detyruar dy palët në një farë mënyre ta tashojnë pafën drejt konsensusit, sepse ndryshe do shkonte drejt zgjedhjeve të parakoshme. Por me situatën aktuale, pra me kushtetutën aktuale të ndryshuar në vitin 2008, raundi 4 dhe raundi 5, kur mund të votohet me shumicë të thjeshtë, sigurisht që është një val shkarkimi, po themi, për tensionin sa do oficial të jetë ai këtë moment. El, pas gjithë kësaj analize, e kuptova që në gjykimin tuaj me këtë situatë dhe me këto rrethana nuk do të kemi president konsensual e këtë erë, ndoshta do të zgjidhet në raundin e 4. Jeni, pse e kemi kaq të vështirë ne këtu në Shqipëri që zgjidhim një president konsensual nëse më bën një lloj identikiti edhe në gjykimin tënd? Okej, këtë herë situata në Partinë Demokratike, majoranca. Tani, në momentin që zgjidhet presidenti i Republikës, ka dhe rrethana të caktuara politike, ose është një herë në 5 vite. Po lënë më njanë këtë, çfarë ne na mungon që ta zgjidhim presidentin konsensualisht? Shikoj, patjetër që presidenti është një figurë, presupozohet të një figurë përbashkuese e popullit, një figurë, po themi, simbolike, një figurë që nuk përçan, por bashkon komb. Por nga ana tjetër, për sa i përket politikisht se si zgjidhet ai,
kjo i kushtohet në një farë mënyre vetëm kushtetutës dhe ligjit. Pra çdo referim bëhet mbi kushtetutën dhe ligjit. Dhe duhet kujtoj që një president konsensual nuk është qëllimi vetvete. Pra rëndësi ka që presidenti i ardhshëm i Republikës të jetë një figurë, po themi përbashkuese, të jetë një figurë politike e konsoliduar, të jetë me integritet. Më lejoni të them të di gjuhën tuaj që të përfaqësoj në Shqipëri forumet ndërkombëtare dhe insist të ketë njohje marrëdhënie ndërkombëtare. Pra sigurisht që ne kërkojmë maksimumin, përderisa bëhet fjalë për një post, për postin më të lartë politik, që është posti i presidentit të Republikës. Sigurisht që unë personalisht nuk do të preferoja njëri, një politikan thjesht normal, siç thot kryeministri Rama, po do të preferoja ajkën e vendit, pse jo njeriu më me integritet që ka ky vend të zgjidhet në krye të shtetit. Sigurisht që do të ishte pozitive nëse ky proces do të vinte përmes një konsensusi midis PS-s dhe PD-s, por kjo nuk është e domosdoshme për mua. E domosdoshme për mua është që të kemi një president i cili, pra produkti, pra për mua më shumë rëndësi ka produkti se sa procesi. Mund të kishim një president fjalëkonsensual, po ai të ishte një president mediokër ose mesatar, por nga ana tjetër mund të kemi pse jo një president të zgjedhur vetëm me votat e PS-s, por ai të jetë një figurë përbashkuese dhe të përfaqësojë gjithë kombit. Pra, duhet kuptojmë që presidenti zgjidhet nga parlamenti dhe në parlament. Po, patjetër. E bën shumica e radhës. Ne nuk kemi një president nga populli. Sigurisht, në rastin që ju do të thoni, do të ishte evoluçme që ndryshonte kushtetuta dhe ligji, dhe të presidenti i Republikës fjala vjen, për shembull, të zgjidhet në mënyrë të drejtpërdrejtë nga populli. Ne e dim që ka mjaft vende që zgjedhin presidentin e Republikës drejtpërdrejtë nga populli. Po për sa kohë presidenti është lënë me kushtetutë dhe ligj që të zgjidhet nga parlamenti, atëherë në parlament sigurisht që bëhet fjalë për votë dhe votën sot për sot e ka shumica dhe majoranca. Pra nuk jam i shqetësuar për faktin që nuk ka një konsensus politik midis dy palëve kryesore. Unë jam i shqetësuar sigurisht nga pikpamja e interesit publik që të ne të kemi më të mirën. Pra gjithë ky proces votimi, qoftë në radhën e dytë, qoftë në radhën e katërt, të ketë një figurë më të mirë, pra një figurë që shqiptarët e meritojnë dhe u bën derë, dhe jo thjesht të kemi një noter, fjala vjen të qeverisë. Nga kjo pikpamje sigurisht secili nga ne kërkon më të mirën, por nuk jam i shqetësuar për procesin në vetvete, por sa kohë palët kanë rënë dakord që presidenti i Republikës të zgjidhet nga parlamenti me shumicë të thjeshtë. Pra kujtoj që me ndryshimet kushtetuese në vitin 2008 edhe ish kryeministri, po themi Berisha, edhe shefi i opozitës në atë kohë Edi Rama, ranë të dy dakord që presidenti i Republikës të zgjidhej nga parlamenti me shumicë të thjeshtë. Pra sigurisht që duhet bazohemi në kushtetutë dhe ligj. Maksimumi, po themi, do të ishte sigurisht që presidenti zgjidhej me konsensus, madje për mua demokracia drejtpërdrejtë do të ishte më efektive, dhe pse jo ai të zgjidhej, krejuri i shtetit të zgjidhej drejtpërdrejtë nga populli, po për sa kohë palët kanë rënë dakord me këtë, atëherë duhet i bitemi, dhe nuk besoj që ka. Jo, patjetër, patjetër. Themi për nga opozita për këtë pikë, për sa kohë kam miratuar vetë kushtetutë dhe këtë ligj. Ju kuptoj, thën këto që nuk do të zgjidhet me konsensus, do ta zgjidh le të themi majorancën kryeministri Rama. Thën edhe në mendimin tuaj që i rëndësishëm është produkti, pra kush do të jetë në zyrën e presidentit të Republikës. Thën edhe ato që thotë opozita që Rama e ka ndarë mendjen kush është, po thjesht po ne na do për të bërë si fasad. Mendoni se ka zgjedhur njeriu e duhur? Nëse e ka gjithmonë në mendje, si profil. Shiko, unë besoj që kryeministri Rama e ka në kokë identikitetin, ose jo edhe emrin e kandidatit ose të kandidatëve për president të Republikës. Sigurisht që po nga pikpamja taktike politike, ai nuk ka pse e hedh në një farë mënyrë në tregun politik mediatik që në raundin e parë ose në raundin e dytë, ai është ndërgjegjshëm që nuk i ka votat pra në parlament, 84 votat e domosdoshme për ta zgjedhur në 3 raundet e para. Kështu që sigurisht që ai luan taktikisht dhe nuk e hedh të emër, nuk e konsumon që në raundin e parë. Kushtetuta shqiptare lejon që të ketë kandidat, madje të hidhen kandidat edhe në raundin e 5, pra në raundin e 4 dhe 5 dalin kandidat të ri. Kështu që prandaj sot do të kemi djegjen në një farë mënyre të raundit të parë të votimit, por unë besoj që në raundin e 4, pra të paktën në 2 javë të tjera do shtyhet ky proces sepse afatet ligjore janë të tilla. Besoj që pas 2 javësh pra do të kemi presidentin e ri të Republikës. Sigurisht raundin e 2 dhe 3 e parë shikon sërish pa emër apo mund të ketë në një emër dhe nuk do të zgjidhet? Shiko, Andi, unë besoj që dy janë faktorët kryesorë në gjithë të proces. E pari është majoranca e drejtuar nga Edi Rama, dhe faktori dytë, i rëndësishëm në zgjedhjen e presidentit të Republikës, është komuniteti ndërkombëtar. Çfarë dua të them me këtë? Nëse komuniteti ndërkombëtar do të ushtronte presion real ndaj majorancës për zgjedhjen e një presidenti me konsensus me Partinë Demokratike, atëherë sigurisht unë besoj që do të prodhohej një i tillë. Por aktualisht unë nuk shoh që të ketë një presion publik
por edhe jo publik, nga ana e faktorit ndërkombëtar, për ta detyruar Edi Ramën të ulet të patjetër negociata me Partinë Demokratike dhe për të zgjedhur një president me Keled Alibeaj në Tryez. Pra, thash, opozitën pse nuk e quaj faktor? Nuk e quaj faktor sepse e para sepse ajo është e përçar dhe e dyta sepse kushtetuta dhe ligji janë ndalon në një farë mënyrë ose nuk e lejon atë që të bëhet faktor real në zgjedhjen e presidentit. Me legjislacionin aktual, presidenti konsensual ngel në humorin dhe në dëshirën e kryeministit të radhës, të Edi Ramës. Pra, po të doi Edi Rama e dëgjon zërin e opozitës për të zgjedhur një president dhe po të doi nuk e dëgjon. Dhe kjo nuk ka të bëjë me karakterin e tij politik si individ, po ka të bëjë me ligjin dhe kushtetutën. Ëh, përsëri si ligjin dhe kushtetutën, prevalon, kjo që janë lënë në dorë të tij se kush do të jetë, po themi individi që do të pasojë Ilir Metën në presidencë. Dhe për të kthyer te pyetja juaj, po unë besoj që ai e ka ndërmend emrin e presidentit të Republikës, por sigurisht janë përfolur shumë emra, deri tani janë përfolur shumë emra, por deri tani është e kohë që të spekulojmë në një farë mënyrë dhe të parashikojmë të rikthehen këtyre emrave, sepse këto janë më shumë po themi deduksione politike, mediatike që bën secili nga ne, sesa po themi sinjale reale që vijnë nga majoranca për zgjedhjen e presidentit të Republikës. Ju kuptoj. Për të kaluar pak nga çështja e presidentit tek ajo e Partisë Demokratike, procesi për zgjedhjen e presidentit të ri të Republikës vuri më shumë në pa problematikën, një përçarje dhe krimi ndoshta edhe tre grupeve apo edhe të një grupi tjetër deputetësh me pak njësi, apo këshuar situata dhe vështirë mund të marrë një zgjidhje. Megjithse të dielën këtë të diel do të jenë edhe zgjedhjet për kryetar, Berisha mund të konfirmohet. Ka vendim gjykatash që priten po ashtu, nuk di si ta deshifrojmë këtë situatën PD. Jo, situata në Partinë Demokratike është realisht dramatike, jo për faktin se ka ndodhur një çarje me 22 individëve, por sepse shumë e vështirë të shohësh dritë në fund të tunelit. Ne kemi një situatë faktike ku Partia Demokratike po themi drejtohet nga Sali Berisha dhe kontrollohet nga ajo. Pra duam apo s'duam ne, na pëlqen apo si pëlqen ambasadës amerikane ose Edi Ramës dhe majorancës dhe Partisë Socialiste, fakti është që Partinë Demokratike, pra po themi militantët dhe antarësinë e kësaj partie e kontrollon Sali Berisha. Nga ana tjetër kemi pjesën po themi që njihet po themi nga ambasada amerikane ose nga Edi Rama, nga parlamenti, që përfaqësohet nga Keled Alibeaj, nga Gazmend Bardhi dhe disa të tjerë. Dhe këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me një, pse them që është situatë dramatike, se nuk kemi të bëjmë vetëm një shef me 22 individëve. Berisha Basha, sepse po të ishte vetëm kaq, atëherë Basha u dorëhoq dhe kriza mund të ishte zgjidhur, por kriza vazhdon të qëndrojë po themi këmbë kryq brenda Partisë Demokratike, për sa kohë nuk kemi një bashkim real midis madje unë nuk shoh tashmë as dy faktorë, por shoh shumë faktorë, sepse për të qenë të sinqertë edhe mjaft nga ata individë që ishin rreshtuar deri dje në grupin Basha, kanë ambicet e tyre politike dhe thonë s'kemi pse të shkojmë nga mbrapa në Keled Alibeaj, kur ne mund të po themi të zhvillojmë karrierën tonë politike. Dhe sigurisht që situata parashikohet të përkeqësohet në këtë kuptim me vendimin e gjykatës apelit, e cila në një farë mënyrë pritet ta rikthejë vulën tek Keled Alibeaj dhe te Gazmend Bardhi. Pra, në momentin në cilin flasim, edhe nga pikpamja juridike, ne kemi vendim të shkallës parë, e cila ka njohur vendimet e Komisionit të Rithemelimit. Pra, edhe te jure, në farë mënyrë është Sali Berisha që kontrollon gjërat brenda Partisë Demokratike. Por vendimi i pritshëm i gjykatës apelit që pritet ta kthejë vulën tek Alibeaj dhe te Bardhi sjell një situatë paradoksale. Bashkimi pastaj mendon se është çështje e vulën nëse kthehen tek Alibeaj apo nëse mbetet tek Berisha, apo nuk ngjiten më këto copat e Partisë Demokratike. Çfarë si ka ku do i takoj vula apo çdo vendos gjykata? Jo, ka shumë rëndësi kur të takon vula, sepse janë zgjedhjet e pushtetit vendor mot. Dhe nëse vula i takon Alibeajt, për shembull, dhe Gazmend Bardhit, atëherë çdo listë që do të çojë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve Sali Berisha në emër të Partisë Demokratike nuk do të njihet, dhe do të njihet lista e Alibeajt. Unë nuk shoh që kriza në Partinë Demokratike të zgjidhet deri përpara zgjedhjeve të ardhshme vendore. Pra, për mua nuk ka rëndësi se si shkon procesi zgjedhjes presidentit të Republikës, dhe ka pak rëndësi se si shkon zgjedhjet e brendshme ose Gara, Berisha, Ibsen Elezi brenda Partisë Demokratike. Unë besoj që kriza do të vazhdojë të qëndrojë aty, të jetë prezente të paktën deri në zgjedhjet e ardhshme vendore. Pra, të paktën gjatë këtij viti presupozohet
në që ti e të njëta situatë, sepse nuk shoh vullnet real, po themi të dy palve për të bashkuar. Dhe kemi situatë paradoksale, kur kemi një parti politike, që njerëzit i kontrolon dikush tjetër, dhe vullën, po themi... Pra ndaj erë dhe thashe, oke, okay, vullën mund i rikthehet sërish Ali Beajt, po edhe një zotri ishte dje në takime Berishën, tha, nuk e di bardhin, bashën, i ha me dhëmbë, e tjere tjere. A i ndoshta nuk i bashkohet Ali Beajt edhe për hirë të faktit që mund vija po jonë pushtet, besoj, me atë gjuhë që i përdori. Këtu është ideja, ato bashkohen do të militantët, antarët, elektorati. Jo, unë e shoh pa mundur që në kushtet aktuale të ketë një bashkim real. Ne e dim që ndarja thash nuk është vetëm midis dy vetëve, por është në çdo forum të Partisë Demokratike. Pra ne kemi grupin parlamentar, i cili është, nuk po them në dy copa, po është në shumë copa. Kemi këshillin kombëtar, po themi, kemi kryesinë, nuk po them që është e përçarë, po kemi dy kryesi. Pra secila pal njef ka strukturat e veta. Ka strukturat e veta, sigurisht, pra ne de facto kemi dy parti, pra. De facto kemi dy parti, ndërkohë që de jure kemi një parti. Teorikisht do duhej që pjesa që ndihet majorancë brenda Partisë Demokratike duhet themelonte, duhet krijonte një parti të re. Pra unë kështu e shoh, nuk shoh në zgjidhje nuk shoh në zgjidhje tjetër, për sa kohë Berisha nuk ka vullnetin për të larguar, po themi, nga politika. Dhe për sa kohë ai në një mënyrë do të vazhdojë të qëndrojë në kryet Partisë Demokratike, për sa kohë ai ka njerëzit, atëherë shoh të pamundur që të zgjidhet kjo krizë. Kemi situatë paradoksale, kemi një parti, dikush ka vullën dhe selin, dikush ka njerëzit dhe militantët. Pra realisht de facto kemi dy parti. Sa më herët ndodh çarja ose ndarja e Partisë Demokratike, aq më mirë do jetë për dy palët, unë kështu e shoh. Ju kuptoj. Edhe përpara se t'ju marr një mendim për kritikat ndaj SPAK, që ka qenë po ashtu një çështje dhe një argument i shumë debatuar gjatë javës kaluar. Faktin që majoranca, qoftë kryeministri, qoftë zoti Balla, për shembull thonë që ne nuk flasim në asnjë lloj forme, në asnjë lloj momenti me zotin Berisha. Si e konsideron? A mund të ndodhi që për shembull Berisha të marrë edhe zyrtarisht drejtimin e partisë me vul, me zgjedhje dhe të krijohet një lloj ngërçi për reforma të rëndësishme, që patjetër duan bashkëpunim, domethënë shikon për te i kësaj dhe një konflikt të tillë politike që mund të jetë ndëm qytetarëve. Jo, patjetër që në radhë parë ky është një konflikt, konflikti brenda Partisë Demokratike është në radhë parë një problematikë politike, sesa problematikë juridike, sepse po të ishte vetëm juridike, sigurisht gjithë palët zbatojnë vendimin e gjykatës dhe kaq. Unë nuk shoh mungesë vullneti, shikoj, ne kishim një po themi një vendim të shkallës parë, që ia dha vulën, po flas tani popullorçe, ia dha vulën Berishës. Dhe Ali Beajt dhe Bardhi nuk e njohën, e akuzuan gjyqtarin si të korruptuar. Dhe njëta gjë do ndodhi në apel. Çfarë do ndodhi në apel? Në apel do ta marrë përsëri vulën Ali Beajt dhe Bardhi dhe Berisha do ta shpallë gjyqtarin të korruptuar dhe nuk do njohë. Pra, këtu kemi një mungesë autoriteti. Pra, të dy palët nuk kanë një autoritet të cilin ti bindën, po themi dhe ta respektojnë. Në? Kur të dy palë nuk njohin gjykatën, imagjinoni pastaj të njohin njëri tjetrin ose ti binden zërit të ndërgjegjes për të bashkuar Partinë Demokratike. Sigurisht që kjo është një luftë për pushtet, është një luftë e brendshme për pushtet, pavarësisht se cila palë del fituese, nëse vazhdohet kjo situatë, atëherë Partia Demokratike mbetet në opozitë. Pra nuk ka rëndësi nga pikpamja e interesit publik, nuk ka rëndësi kush fiton, fiton Berisha apo fiton Ali Beaj ose Bardhi. Neve si të pa interesuar në të pikë, na intereson që të kemi një Parti Demokratike të fortë, sepse na intereson që të kemi një opozitë të fortë. Por nëse fiton Bardhi ose fiton Berisha, vetvete nuk ka asnjë pikë rëndësie për sa kohë kjo parti ngelet në opozitë. Një parti politike ekziston për të ardhur në pushtet dhe për të zbatuar, po themi, vizionin e saj, programin e saj me burimet njerëzore, me njerëzit që ka. Po nëse një parti vazhdon në mënyrë të vazhdueshme të ketë kriza ciklike dhe të përplaset me dhe të ndrojë kryetarin, po themi, një herë në vit ose një herë në muaj, nëse kjo parti rrin në opozitë, nuk ka më asnjë interes publik, pastaj edhe jeta e brendshme e kësaj partie. Kurse për sa i përket në asaj që ju përmendët në pjesën e parë të pyetjes, SPAK-ut, unë besoj që drejtësia në këtë vend duhet të vazhdojë të bëjë pjesën e saj, dhe pavarësisht se ne kemi presion nga Edi Rama për të hetuar opozitën, ose ish ministrat e opozitës, dhe presion nga opozita për të hetuar Edi Rama dhe ministrat aktual. Nuk ka pse intimidohet. Shiko, ne kemi pritur dhe presim nga SPAK-u që të trazojë folen e grerzave ose folen e gjarprinjve. Pra, në një situatë, po themi, reale... E ka bërë diri tani apo duhet të presim, se edhe kjo është dilema. Nuk e di, qytetarët duke sigur u ka humbur pak durimi. Nga i që prisnin me shumë të madhe, do më thënë, ndoshta edhe u ka humbur pak durimi, apo
duhet analizuar pak më ftohtë dhe duhet pritur më shumë. Në këtë pikë më lejoni të mos jem dakord me ju se ne në përgjithësi jemi popull i durueshëm, edhe e kemi treguar gjatë gjithë historisë tonë që jemi popull që durojmë. Nuk jemi nga ata që rebelohemi kur shohim pa drejtësi shumë shpejt. Patë nuk kemi medalje, nuk kemi medalje në këtë pikë. Kështu që pa diskutim që ka një lloj po themi mezipritje dhe një lloj eti apo urie për të parë rezultate konkrete. Janë dhënë shenjat e para, se sigurisht që kemi pas hekore për shembull dy ish ministra të kësaj qeverie, një deputet, një përfaqësues, jo se këto s'ka ndodhur më parë në tilla nivele, ka ndodhur, por sigurisht pritshmëria është shumë e madhe. Ne presim nga SPAKU e përsërisë të trazoj folën e gjarprinjve, dhe nëse SPAKU bën punën, do duhet priste shumë më shumë sesa disa deklarata publike, qoftë Edi Ramës, qoftë të opozitës. Po, po, një vend ku prokuroria, drejtësia funksionon, po themi, kolekte tyre në përbot marrin kërcënime për jetën. Kolekte tyre në përbot, kolekte prokurorëve të SPAKU-t ose jo të SPAKU-t marrin kërcënime tek fëmijët, s'po them për atentate ndaj familjeve tyre etj etj. Kështu që nuk mund të jetë alibi për mua që meqë paska bërë një deklaratë Edi Rama hetoni Berishën dhe meqë bën deklaratë Berisha hetoni Arbena Metaj ose Edi Ramën, atëherë që SPAKU të intimidohet dhe të gjendet nën presion. Deklaratat presioni politik është i pritshëm, sidomos në një vend po themi të vështirë dhe një vend me nivel të lartë të korrupsionit dhe të krimit organizuar që ka Shqipëria. Prokuroria e posaçme ose jo ajo e posaçme nuk duhet gjej alibi te këto presione politike. Ajo ka të gjitha instrumentat, ka dhe mbështetjen e faktorit ndërkombëtar, ka të gjitha instrumentat për të bërë drejtësi. Sigurisht e them hapat e para janë hedhur, nuk është se s'ka sinjale, por pritshmëritë janë shumë të mëdha, mjafton të shohin në vendet fqinje, për shembull, dhe goditja është në nivele më të larta dhe sigurisht më gjithëpërfshirëse. Ne nuk mund të kënaqemi me një ose dy raste, qofshin edhe këto në nivele të larta. Pse? Po të ishim në Suedi ose në vendet nordike, sigurisht që do të ishim të kënaqur. Por duke qenë se sipas çdo raporti ndërkombëtar, ne jemi një nga vendet më të korruptuara të Evropës, pritshmëritë për të bërë drejtësi janë shumë të mëdha. Erl, faleminderit, ishte kënaqësi. Kënaqësia ime, faleminderit ju. Në këto momente, pas bisedës me Erl Muratin, do të kemi mundësi që të shkputemi në një hapësirë publicitare, shkurtimisht rikthehemi edhe për pjesën e fundit të programit të hapësirës së Live në Shqipëri, por vizdonin çdo moment faqen tonë zyrtare në internet shqiptare.com, kemi mundësi që të informoni mbi gjitha zhvillimet kryesore ditës. Ngjarja e Vlorës vjen si zhvillim kryesor, me gjitha detajet e lexoni dhe gjeni në shqiptare.com, po ashtu edhe zhvillimet e tjera. Arrita kohën pas pak.